Pas 10 ditësh proteste në gjendje të rënduar shëndetësore, pesgrevistët e grevës së urisë në Lumas vendosën sot të dalin nga greva e urisë. Ky vendim për dalje nga greva e urisë është ndërmarr pas vendimit të publikuar dje nga IKMT Elbasan, e cila konstatoi shkeljet në burimin e esencës të kryera nga firma Salillari. Pas konstatimit nga IKMT Elbasan të shkeljeve, marrje pa leje administrative e ujit, mospajisje me autorizim, veprimtari që kryen në kundërshtim të mbrojtjes së brigjeve dhe ndërtimin e objekteve për shfrytëzimin e burimeve. Pesgrevistët e Lumasit vendosën të ndërmarrin vendimin për përfundimin e grevës së tyre të urisë. Në momentin e daljes nga greva e urisë, grevistët janë pritur jashtë godinës me eufori e duart trokitje nga familjarët dhe banorët e Lumasit. Grevistët kanë deklaruar se e kanë ndërmarr vendimin për dal nga greva e urisë pas institucionet reaguan. Pas vendimit të marr nga IKMT Elbasan, e cila konstatoi shkeljet e bëra nga firma Salillari në kanionin e Sinecit, ne vendosëm të dalim nga greva e urisë pasi firma Salillari u gjobit me 650 milion lekë dhe po pritet vendimi i kryeinspektoriatit të IKMT-s për prishjen e punimeve të kryera deri më tani në kanionin e Sinecit, zonën mbrojtur e kategorisë së tretë, kanë deklaruar grevistët. Grevistët janë shprehur se edhe pse përfunduan grevën e urisë, ata nuk do të ndalin luftën e tyre për të mbrojtur të paprekur burimin natyror të Sinecit dhe për të çuar përpara përgjegjësisë ligjore dhe prapahekurave Pëllum Salillarin dhe kryebashkiakun e Kuçovës, Krishnik Hajdari. Kujtojmë se banorët e Lumasit janë duke protestuar prej 4 muajsh në mbrojtje të ujit të burimit të Sinecit, duke kundërshtuar me forcë ndërtimin e ujësjellësit në këtë burim, paralelisht me protestat në Sinec. Prej 10 ditësh ishin futur në grevuri edhe 5 banorë të Lumasit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.